Është gjithmonë kënaqësi kur kam të ftuar në studio përfaqësues të shoqërisë së parë kulturore artistike në Trojë shqiptare SHKA Agimit nga Prizreni e që këtë vit kanë 78 vjetorin e themelimit e këtë përvjetorin ata dhe se do fillojnë sonte ta shënojnë me një promovim të një koreodrame shumë të veçantë të cilën e kanë gjiruar vite më parë, por për shkak pandemisë se kanë pas pamundur finalizimin apo edhe promovimin e saj. Për këtë kam të ftuar në studio Gëzim Sertolla, i cili është koreograf dhe jo vetëm, por padyshim që ne do të flasim për këtë shoqëri kulturore artistike, por edhe për koreodramën e cila do të promovohet sonte rreth orës 18 në Prizren. Gëzim, mirëmëngjesi dhe mirë se vini. Mirëmëngjes, Zafash. Si e kemi Prizrenin e bukur? Ka kohë që s'kam qenë. Mirë, tani tash me këto lirimin e masave që presim, besoj që kam u ngjallë edhe jeta e kulturore dhe jeta normal shoqërore pak më shumë. Besoj që kam u bë më mirë. Dhe tash ka qenë pak për shkak të pandemisë, kon pak zymt. Po shoqëria kulturore Agimi çfarë duke bërë këtyre ditëve, sepse dim që ti je shoqëria e parë kulturore artistike në Trojet shqiptare e regjistruar me dokumente, dhe ti jetosh ka gjatë e ti je aktiv nuk është shumë e lehtë. Po, si zakonisht edhe në biseda të tjera që kemi pasur, është një agimi krahas edhe të marrë parasysh edhe jetën kulturore artistike në krejt Kosovën. Ka vështirësit, i ka pengesat, i ka problemet, po me gjithat ka zhvillu aktivitetin. Pandemija këto dy vjet pak na ka shregullu, po pavarësisht pandemis ne jemi mundu ka shi masave me grupe dveçanta, si folklori, her orkestre, këktarët, me mas me ndalë aktivitetin kulturor, gjithë që ja kemi arritë me mbjetu artistikisht edhe këtë vetë edhe vitet kalume. Sigurisht ju në kohën kur është shënu 75 vjetori i themelimit të kësaj shoqërie, keni realizuar një koreodram e cila është komentuar, është vlerësuar shumë, por që kështu si të dokumentuar me video, e keni sjellë këtë vit në prag të shënimit të 78 vjetorit të themelimit të shoqatës. Për çfarë flet kjo koreodram? Kjo korodram në momentet kër është hedhë në skenë dhe du të mi falemderu juve që keni ndiku shumë për me bu një promovim të zakon shumë, të asaj date, të asaj prevetori dhe të kësaj korodrame, kësaj shfaqe. Ideja ka qenë pas premieres me u shpënda dhe mu shfaqe në Trojet shqiptare për një vit ose dy vite, varsish prej organizimit. Ndodhe pandemija dhe stopoj këtë ide, këtë aktivitet. Pasaj në mendum që këtë korodram ta dekomentojmë, pasi ishte një punë që ishbo një investim shumë i madhë, investim domova kulturor, artistik, investim i njerëzve pa ne përfitim. Edhe arritëm me gjeru vjetë në këtë pandemis, por që nuk ishte një datë për shtasë shumë për me hedhë parashikuzve dhe me qitë dhe me promovu. Mendum që në kotër të 78 vjetorit, që fillan të ma viti 78 vjetorit fillan të ne, mendum që aktiviteti i pari, që është një skulptor artistik Agimi, tjetë promovimi i kësaj korodrame në gjirimin filmik. Gjirimin filmik është bo në pjesë qytetit, dhe besoj që ata gjithë ata që kanë rostin marrë me po, besoj që kam ju pëlqyrë dhe kanë me po atë gjithat aktivitet që ne imi mundu për mes valzimit me shfaq gjithat aktivitet 75 vjetë, e që realisht tani i bojmë 78, me shfaq me një video në kodër të filmit ose gjirimit të valzimit me qujtë. Sigurisht më intereson të di edhe për konceptin regjisorial të kësaj shfaqje, sepse të përfshihen në një shfaqje, në një koncert, në një dramë, 75 vjet jetë të një shoqërie kulturore artistike, e cila ka pas baticat dhe zbaticat e veta, po kështu sukseset të shumëta. Cilë është koncepti përmes të cilit e keni sjellë në skenë? Tu njësër për titull e 75 vite jetë, kështë kemi deshne me të regu, do më thë është pa mund që me të regu të njështë një, për njështë është një kaq me emë dhe kaq jetër me një 25 minutës. Po ne imi mundu me të regu jetën që ka egzistu dhe që është një agimit bashkarisht me qytetin e Prizrenit dhe me gjithë Kosovën,
tu i përfshi edhe kushtet politike, kushtet ekonomike, shoqërore që kanë ekzistuar. Jemi mundu që këto dy komponente me i bo bashkë edhe me i shfaqë mënyrë të vallëzimit. Regjinë e kësaj shfaqje ka bo Luan Kreziu, ndërsa koreografit kam punu unë bashkë me profesorin tim nga Tirana Artani Bërshimi. Në produksion kanë ndihmu edhe Borim Mustafa dhe gjithë këta aktorë tjerë antarë cilët kanë marrë pjesë këtë projekt. Ne jemi mundu thash që me donë tri periudha, dhe më fillimin, jetesën, zhvillimin e shoshnisë dhe qytetit, edhe periudhën e pas luftës që përshin vitit 2000, shlirimin edhe derin ditët e sotme. Paka shumë imi mundu, thash, me e tregu jetën kulturore të tagimit. Sigurisht për këtë janë angazhuar shumë njerëz, shumë valtar. Sa është numri pjesëmarrësve? Te për shkak të kushteve të pandemisë, në xhirim jemi detyruar të punojmë me grupe të veçanta. Numri përgjithësim, ata që dolin në skenë, që shihen, dhe ata që kanë punuar mbrapa kësaj, është dikon tek 45 veta, se të kanë punuar vetëm për Korodron. Këtu të përfshi pjesën e orkestrit e antarëve tjerë, që kanë kontribuar me një mënyrë ose tjetër. Po gjithë ata që janë kanë përfshin, është dikon 45 veta, 50, këtu është cilët numri i gjithë atyre që kanë marrë pjesë për ndërtimin e Korodronës. Nuk e di nëse regjia kanë arrit me shfaq deri më tani trailerin e kësaj shfaqe, por do doja ta shija të plot dhe ta dëgjojmë pak edhe muzikën, e cila po besoj që është e ka ilustruar edhe më shumë këtë trailer, dhe do të kthehemi pas në studio të flasim edhe më tutje për shoqërinë kulturore artistike Agimi. Sigurisht unë dua t'ju uroj suksese dhe t'ju jap një koment timin në bazë asaj çfarë pash deri më tani, duke si një film në vallëzim. Besoj që jeni konsultu shumë edhe me ata të cilët e kanë nis, apo praktikisht nuk e di nëse janë gjallë shumica për tyre që janë prej fillimit këtu, por cilat kanë qenë komentet e tyre, cilat kanë qenë këshillat e tyre për të realizuar këtë koreodram? Ideja kërë kemi fillu me punu, o konë kjo që me përfshin gjitha gjeneratat. Më mënu me përfshin se cilë prej antar, prej majtë vjetët e majtëri me gjithë me një pik të paktën, gjatë kësaj me gjithë vetën. Ideja dhe më ka qenë që është përpilu në 10 pika kryesore të qka kanë përcjell Agimin, prej njerëzve cëllët i kanë bartë këto përgjësit, e që na jemi falënderues që zakonisht shumë, cëllët e kanë bartë jetën kulturore të Agimit në vite, dhe komitet të tyre kanë qenë se cilë prej tyre në fund kër është dollë, në skenë e ki bo mirë këto, ose këtu kjo është konë kështot, jo kjo ma gjolli këtë ndjenë, kjo nga këthej këtë kujtim. Në mëllo, paka shumë ideja e ime dhe e të nështë kemi punu është konë kjo, me arri qëllimin që se cili prej antarve, ish antarve, me gjithë vetën. Këtu nuk duhet me lo pa përmenda dhe artistin e madhë që ka punu muzikën, në zotrin e im Gjoshin, një maestro jashtëzakonshëm, i cili ka bërë një mund jashtëzakonisht madh për me e pas Agimi në këtë koreodrom, e pas edhe atë identitetin të përshtatshëm me muzikë në mënyrë ndoshta perfekte, do të thoja. Sigurisht gjatë këtij viti keni planifikuar edhe aktivitete të tjera, sepse çdo përvjetor ju e shënoni në mënyra të ndryshme. Është 78, ndoshta jo ndonjë vit jubilar, por është një vit i rëndësishëm që tregon për traditën e kësaj shoqërie. Shoqënia Agimi, si që cej ka fillu me këtë aktivitet, jemi në përgatitje të organizimit koncerteve 17 shkurtit, festave qershorit, pa dyshim 28 antorit, gjithashtu jemi përgatitje të organizimit dy festivaleve, festivalit zakonshëm të kongës qytetare, si dhe një festivalit shumë të madhë që shpresoj me realizu të valeve në agenda në dërkomtare, po për momenti nuk mi me full ma shumë pa okupon në diçka konkrete. Gjithashtu edhe vazhdimin e programit vjetor që ka Agimi që manë edhe me festivalen ndërkomtare që të kemi marrë pjesë i ashtetit. Do më është një vit i cili me shpresë që këtë vit komuna
me premtimet që ka më ndihmu shumë a shumë si dhe Ministria Kulturës, përse që kemi pos një vit ka gjatë në gjeshur, ka aktivitetet kulturore. Mu kërkoj folje, por nuk mu pa i përmend edhe Verbes Group Limitin, Fetushi Law, Sinemarin dhe Obiqashin, cilët na kanë ndihmu të kjo aktivitet. Ani, gëzim, ani. Po me që janë për aktivitetet kulturës, hajde për bëjmë halalëve. Gjithashtu dhe televizionin 21, cilin për neve e kam thonë dhe herë tjera dhe thonë gjithmonë është një ditore për neve artistat e për shëshin agimit special, për gjitho aktivitet na keni qëndru offer dhe jeni dhe është një drejtore ku na gjitho gjë që e punojmë e plasojmë për mes juve të publikë. Sigurisht është obligimi joni që të përkrajmë gjitha ta që punojnë, e në veçantia ata që punojnë mirë, si që bënë Shoqëria Kulturore Artistike Agimi. Dhe për fond krejt, po më intereson me ditë përveç pandemisë, cilat janë sfidat kryesore me cilat po ballafaqohet Shoqëria Kulturore Artistike Agimi? Shoqëria Kulturore Artistike Agimi është një sfidë që e përcjellën në takime me ministra, me institucionet komunale, kemi potencuar shumë se Shoqëria Agimi duhet me pas një trajtim të veçantë. Është premtu, shpresojmë realizu, çka do të thotë kjo që Shoqëria Agimi duhet me pas një fond i cili ja siguron thojza bjetesën, ka aspekti financiar. Mund është me bërë shumë punë të mira, edhe mund është me angazhu shumë të ri, por dikur vjen e puna dhe lodhën, kur ti nuk ki mjetë mi realizu projektet që e ndërganë. Shënjë agimi du të më këthuj në akademi, shënjë agimi vepron, është edhe sot si akademi, po du të më rritë si akademi. Shënjë agimi është hapën për shumë njerës, ko shumë njerës që mund me kontribu në agim, gjitha ta që jenë të kontribu e që jenë të emojtë aktivitetin gjallë, du të me një familjure me pas një stimulim ka ona e shtetit, sepse 78 vjetë ko shtete, që nuk kanë zhvillu në 78 vjetë mënyrë institucionale një shoqëtat, ose një klub, ose një diçka tjilë. Na menoj që ka orë momenti i fundit, që Shoqërinë e Agimit dojtë me trajtu ndryshe, respekt për krejt krijusët, për krejt individ, për krejt shoqëtat atjera, po Shoqërinë e Agimit dojtë me posë në vendin e vetë. Është institucionin ma i vjetër kulturor, i pare, që ka bo bashkë grupe të artistëve, kështu që besoj që qëtë sfidë dojtë me të kalu vetëm nëse institucionet shtetërore morin sërëzë që këtë punë edhe gjenë një modalitet që Shoqëria e Agimit me pas një vazhdimësi pa probleme. Fatmirësisht tash ka individ, ka edhe biznes të tjera që ka me ndihmu, por kjo do të më konë fillimisht të rregullune për mes mënyrës institucionale. Gëzim, faleminderit shumë që edhe sot ishe në përditën barë dhe ju urojmë shumë suksese në këtë koreodram që do të hapë panovani sonte. Faleminderit. Dëshirojmë edhe herave të tjera. Faleminderit shtëpisë 21. Faleminderit shumë. Dhe shpresoj që takohemi herë të tjera. Patjetër, faleminderit shumë.